E kur jemi akoma të këtë bashkimi Europian, Kryeministri shqiptar Edi Rama nuk e përfundoj ditën atje vetë me qështjene negocimit për antarësim në bashkimin Europian. Atje foli për një qështje të ndjeshme, atë të gjukatë speciale. Rama tha se këshili i Europos duhet kërkoj falje për akuzat e sajuara kunder u shtrisë qëllirimtarët Kosovës për krime lufte apo trafik organesh njërzore. Kryeministri Shqiptar, Edi Rama, nga Bruxelli ka thënë se gjukata e hagës pomba në burg i shkrerët e uqëkës, me akuzat e pavërtetuara në asnjë rast për krime lufte dhe trafikim të organeve të qenjeve njërzore. Rama theksoj se a i vet nuk ngre akuza, duke thënë se nuk ka thënë asniher që ka qeni manipuluar sistemi nga Rusia dhe asniher nuk do të thoshte, sepse nuk e dinë se ishte Rusia pjesë e lojës, por si pas ti një histori fatketsisht jo e mire trafikimit të organeve unis nga Rusia dhe jo nga dikush tjetër. Story. Këshili i Evropës duhet të gjejë kurajën të dalë përballë e të thotë na falni, sepse nuk mundet që ata të bëjnë gjë të tillë në një vend ku gjëra të tmeshme kanë ndodhur dhe që ne i kemi përjetuar në, në diktatin sovjetik apo në periudhën e ndikimit kinez që të mund të ndodhin sërish. Kryeministri shqiptar konsideron se raporti i senatorit Dik Marti u bë për të krijuar gjykatën e Hagës, por siç tha ai, ka qenë ky raport plot me xhepura, që ka sjedh në jetë këtë loj gjukate speciale. Hetime pas hetime shë janë bërë në Kosovë e Shqipëri totalisht të pavarur nga qëfar do loj ndikimi dhe nuk soli asgjë, zero, zero absolute për shtindit të trafikimit të organeve të qenjive njerëzore. U që ka qenë në fakt viktime një sulmi të organizuar në të gjithë botën. Askush nuk duhet të përpijqet të apështjeloj në një mënyrë tjetër, nuk ka të bëj fare me procesin që pëndodhë, apo me provat apo shfa do që mund të ketë në hakë, por kjo ka të bëjmë një faqe turpi të kështilit të Evropës. Rama Tutje ka thënë se është e pa mundur të akuzosh një komp të tërë që u qlirua nga një përpjekje ka që madhe dhe fal u qëkës, pavarësisht një makinerie të spastrimit teknik të Miloševiqit.